Kishin naj darsëm, të është naj fejesë. Ja. Viti hapshin. Se? Se me pas naj fejesë, e me të shku, e me ta kall kanagjeq, e me ta kall atmosfera të drejtën. E kallim verës tash. Po nuk s'ka lidhje vajzë djali, lumi Allah, çka të fal, do të me përballu. Bravo, sepse unë i kom thonë, nana nuk është ajo që e përcakton Unë i gjinin. kam katër vajza. I pa që me jetë gjatë, u bofshin mbretëresha. Për mu me mi qitë katër djemë si në rrej. Edhe jam stërmesë Selma Kadris, jam krenar që jam stërmesë Selma Kadris. Seriozisht? Po. Selman Kadria! Kongën është e Po, kongë pe di! Shëndetje. Ju jeni? Unë jam Lumnije Bajramaj nga Gurakuci, nga Istogu, Istogu, jeton në Kosovë? jo në Zvicër. Vallahi e kom ditë. Se vallaj Se vallaj më ke duk se vitë Gjerman kat edhe Zvicrën kat i din bust e pemta. Po, a? Po vallahi, ato zoja që janë, që kanë trupin zoj, që shto si të zoj. Qysh je tu kalu? Mirë, E martume? po, Ke fëmi? katër, Katër djem qika? vajza, Katër vajza. E ke të martume? ja, la. Halo. Pyetja jeme sotit është kjo, dasma tradicionale. Sot thirrin në Kosovë ti kur të vish në pushime? Dhe në thrasin shumë, kemi ilake shumë, na thrasin shumë, na respektojnë. Çka kish ndru një stëg që sa s'kjo në Kosovë? Çka kish ndryshu i stëg? Unë e vi ka dy herë në vit, Po çka kish ndryshu pi vitit të ri e këni? s'ka ndryshu, ka ndryshu, kanë. A kishin naj darsëm të është naj fejesë? Ja. Viti hapshin. Se? Se me pas naj fejesë, e me të shku, e me ta kall kanagjeq, e me ta kall atmosfera të drejtën. E kallim verës tash. Sër, a keni naj darsëm a? Po, more, Ka kemi martu? Kemi qështu ilake, Allah, hile, e kitë familjes të afërm, apo të familjes të burrit? ja të burrit, Të burrit. Ah, pas kemi, a kemi vesh me dimia? Ja zveshëm në Pse? Ja, ma dreni. O, desh mu vesh me dimia, mi kall kejt. No. A, qëfar mesazhi ju këshe dhanë gjithë nanav kosovare? Ju kisha dhënë mesazh nonave kosovare me konë të lumtur, me familje, me tonë, me kënë kanë. Sot në Kosovë, e kam një, jam kanë në Shqipëri edhe kam një intervist prej një personi shumë i njohur, një aktor, një këngëtar shqiptar me famë pothuajse botërore, që ishte i njohur edhe në Hollywood, në Amerikë, do me thonë, kishte thonë vajzës, nusës vet, në momentin kur e ka kuptu që është shtatzon, i kishte thonë merr plaçkat edhe shko te baba, se nuk du më të pa. Une e kum kundërshtu ato dhe ka bë bujt madhe në shtetin shqiptar. Çfarë mund të na thuash ti? Edhe unë kisha thonë pse me i bajt plaçkat me shku të konë me nejtë aty. Ai pse ka bë vajzë, i ka thonë. Po nuk s'ka lidhje vajzë djali, lumi Allah, çka të fal, do të me përballu. Bravo, sepse unë i kom thonë nana nuk është ajo që e përcakton Unë i gjinin. kam katër vajza. I pa që me jetë gjatë, u bofshin mbretëresha. Për mu me mi qitë katër djemë si në rrej. O zemrën. Inshallah more Mos i Zot. rrit katër vajza, pesë vajza, është vajzat janë bota për. E, bekimi më i mirë në këtë Bekimi më i botë madh është është vajza. vajza, sepse nana nuk e përcakton gjinin e fëmijës. Jo. E përcakton Zoti. Normal, nona jote është femën, ne jemna Po. femën, do të me kuptu E, edhe unë i ta. kam thonë, kush të ka lind ty një nanë, ka lind një femën. Të ka rrit Po. një femën. Të ka kriju një femën. Unë jam krenar që i kam katra, me mi qitë katër djemë si në rrej. A kemi martu në Kosovë? Me Po. shqiptar. Kam dëshirë, po dëshira atyne është kanë të dojnë, nuk mujna mja u propozu kanë dënë këtë. E vërtet. Me çka mi ti punon në spital atje se po më dukesh si doktoric. Po, no, jam pastruse me rrejt, nuk e njej. Ti pastruse në spitala? Edhe jam stërmesë Selma Kadris, jam krenar që jam stërmesë Selma Kadris. Seriozisht? Po, Selman Kadria. kongën është e Po kongë pe di. Unë jam stërmesë Selma Kadris. Trujt Jam Zoti. krenar që jam stërmesë Selma A që kanë Kadris. zani edhe ty sikur asaj kange? Jo, vallaj, se i bëllë qef kam. Po s'më shkon, jo. A e di vallaj. kongën e Selman Kadris? E di pak. A e po. knojna bashkë? Jo. Seriozisht? Ja, s'mo, jo. Ta zemrën, trujt Zoti, Faleminderit, çfarë mesazh ju kishe dhënë gjithë prindve? Ju kisha thonë mesazh me konë me punu, me përparu, me konë të lumtur me familje, me fëmi. Kur t'i shohim fëmin mirë edhe na prind jemi edhe ma mirë. Jam krenar me qëta që e kemi. Allah hile familja burrit, a ma shumë po dojnë, a ma familja jote? Për bakshisha. Po të shone këto, po të shone për këto pytje, shumë ju qetë këto pytje tonëve. Ka të qajsh është mirë. E ka po qënë ti ma shumë ka burri, a ka familja jote? Na në dy ontë, Jo, valla, ti po qeshe ma shumë. Ja, stoni kanë kushtet senet. Për i mena, Po, edhe s'ka ka të nevojë. burrit. Burrit i kam gati krejt jashtë, edhe të E, mit për që ata jashtë. shejte familja jote se kanë ma shumë. Jo, Faleminderit shumë. Faleminderit Rujt qaftë, Zoti. faleminderit. E ju të dashur miq, rrini me neve sepse gjanat e mira i sjellin veç na. Kosova Info ju informon për çdo gjë.